Të ndëruar miq, po takohemi me pjesën e dytë të programit Mëngjesit për ditën mbarë këtu në Radio Televizionin 21 dhe është gjithmonë kënaqësi kur kemi të ftuar e të cilët lexojnë, shkruajnë e mbi të gjitha botojnë libra të ri. E këtë kënaqësi rrit edhe më shumë fakti kur këta autorë të librave janë të ri, siç është Elvira Kryeziu, e cila na ka sjell librin e saj të parë Njet Aftnflet, libër ky i cili sapo është botuar dhe duket se është duke pas sukses edhe jashtë vendit. Por për gjitha këto ne do të flasim bashkë me Elvirën, të cilës ju uroj mirëseardhje. Mirëmëngjes. Elvir, fillimisht dukeni e re, në fakt ju jeni në shkollë të mesme. Po, dhe, jam maturante. Dhe keni arritë që të botoni një libër. Po. Çfarë të shtyri që të shkruash? Letërsia ka qenë ndër aftësitë e mia, le të themi që është në moshë të vogël, e kam zbuluar që më pëlqen të lexoj dhe të shkruaj. Sipari fillova të lexoj, lexoja libra të ndryshëm, që është në moshë të vogël, pastaj mësova që më pëlqen të shkruaj dhe zakonisht njerëzit shkruajnë kur ndjehen të zhgënjur apo kur i ngacmon diçka nga brenda. Unë ndjeja që duhet të them diçka, atë nuk po mund ta thosha përmes fjalëve dhe shpreha në letër zakonisht. Mësuesit e mi në shkollën fillore e vërejtën që unë kisha aftësi, mora në atë ko pjesë në gara komunale si për recitim, sepse artikuluosha mirë, dhe mora vendin e dytë në gara regionale. Më pas kam vazhduar të shkruaj për gazetën e shkollës, kam shkruaj të vazhdimisht, dhe vendosa që gjatë kohës së pandemisë të shkruaja më rregullisht të themi, në kohë të pandarë, dhe të asjen një libër, Një jetë anflet, që është një libër që si duket po ka sukses. Çfarë ka brenda këtij libri? Le të themi, është një libër goxha i gërshëtuar kështu, është një libër që bën përballjen mes dy botëve, realitetit dhe iluzioneve. Në pjesën e parë është pjesa me poezi e titulluar Një jetë. Un kam thënë gjithçka reale që ndjej dhe thuhet aty brenda, duke vënë në pa qenjen hyjnjesh, siç e kam titulluar në femrën, që e titulloj le të themi edhe sot. Kurse në pjesën e dytë është bërë një botë goxha iluzionare, le të themi një botë e injë e brendshme, që e kam titulluar Iluzionet e natës. Pjesa në flet do të thotë që trajton disa tema që ndoshta nuk janë bërë më parë nga publiku ose nuk janë ndier. Le të themi vizionet e tua. Synimi im është të shkruaj atë që nuk mund të them dot dhe të them atë që nuk e kam shkruajtur. Po më pëlqen kjo qasje që ke vendosur ti futesh letërsi se për cilat po besoj që do të kesh edhe libra të tjerë, por për këtë do të flasim pak më vonë, do të ndalim tek poezitë. Poezia që i ke shkruar këtu, Një jetë, tha që kanë fokus grua. Çfarë qasje? Femra, jam lindur dhe jam rritur nga një femër dhe gjatë gjithë jetës flitet për tematika të ndryshme si mbrojtja e gruas, të drejtat e gruas, mirë po ne flasim shumë dhe jo nuk veprojmë gjatë kësaj qasje. Dhe unë kam vendosur përmes shkrimeve të mia, përmes fjalëve të mia, ta ngres fuqishëm zërin e femrës, sepse unë besoj se femrat mund t'ja dalin. Femrat janë qenia më e fortë në këtë histori të njerëzimit dhe nga ato kemi ardhur në jetë, nga ato jemi rritur. Unë jam vetë një femër dhe do jam mbështetës së gjithë e femrave. Këtu edhe vetëm dhe çdo femër tjetër që tenton të arrijë dhe t'ia dalë. Dhe të rekomendoj të vazhdosh të mbështesësh të gratë, sepse në veçanti edhe vajzat e reja, të cilat ndoshta pavarësisht që do të mund të kenë talent, hezitojnë të shkruajnë apo të qesin pa talentin e tyre, siç ke bërë ti në këtë rast. Sa mendon që shoqet tua lexojnë, shkruajnë, sa kanë talent por që nuk e zbulojnë? Po, unë kam shoqe që kanë talent, le të themi, le të shkruajnë, apo të bëjnë edhe aktivitete të ndryshme, sepse unë edhe këto libër e kam cekur, kam bën një zot fuqishëm vetbesues tek njerëzit. Të gjithë mund të jemi artist. Dhe në fakt të gjithë ne jemi artist brenda vetes tonë, nëse e gjejmë atë muzën tonë brendshme të na frymëzoj dhe dalim triumfojmë. Duhet të ndizën drita të skenës për secilin njeri, çdo njeri i thjesht që bën që ka aftësitë e tij të përsosura dhe të thjeshta, modestinë e tij. Ai është artist, sepse secili prej nesh e ka artin brenda vetes, thjesht duhet ta thërras atë që dalë jashtë dhe të triumfoj. Dhe unë mendoj që kam miq artist, kam shoqe artiste, por ato duhet t'i thërrasin zërit tyre të brendshëm, sepse nëse ju krijoni vetbesim, ju mund të krijoni gjithçka që ju doni brenda vetes. Gjithçka nis nga ne. Se ne nuk kemi fuqi brenda vetes, nuk mund ta shfaqim ato tek tjerët. Besoj që është një mesazh shumë i rëndësishëm, të cilin duhet ta ndjekin secila
gruam dhe vajz po kështu, ndërkaq më intereson të di se kush i ka lexuar i pari apo e para apo zituar. Le të themi, un kur shkruaja në shtëpi, gjithmonë prindrit e mi, sepse un dua ta them edhe këtu, ata janë arsyeja që un e kam bërë këtë libër, sepse un shkruaja vazhdimisht, por nuk isha interesuar le të themi ta bëj një libër, më duket disi absurde, le të themi jashtëzakonshme, dhe prindrit e mi thoshin gjithmonë, shkruaj, shkruaj se duhet ta bësh librin dhe sapo shkruaja un shkruaja dhe ata njoftoheshin me shkrimet e mia, u pëlqenin gjithnjë, po ashtu dhe gjyshi jam që dua ta falenderoj. Ka qenë një mbështetës shumë i madh sepse çdo ai është adhurues i librave dhe çdo gjë që unë shkruaja merrja kritikat e tij, këshillat e tij që më kanë ndihmuar gjithsesi që të vazhdoj të shkruaj këtë libër. Por nuk do të mbeten vetëm këta që i kanë lexuar poezit tuaja, po uroj që këto poezit i lexojnë sa më shumë njerëz, por një do ta dëgjojnë edhe përmes radio televizionit 21. Po, po patjetër. Unë do doja të na lexosh, të na deklamosh poezinë e parë, cila është ta, apo jo? Po. Kjo është një poezi që trajton zërin e femrës dhe tha, më vjen të bërtas, të shoj, të mohoj në se cilin skaj, ekzistencën e saj. Dua të flasë, por zë nuk kam. Më vjen të qaj, kur e shoh që s'ka faj, që u tregua kaq e mirë, në një botë kaq të vështirë, në një vend ku duhet veç pasuria, nuk ka faj. Më vjen për shtirë, ta mendoj një gjë të tillë, por në këto ditë nxorra më sem. Sot çdo rrobë ka vlerësim, e çdo njeri ka shfrytëzim. Si skllav përdorit një shpirt i mirë, e fisnik janë ata zemërzinjt. Në një botë reale ku vlerësohet gjithçka materiale. Jemi të gjithë kalimtar, por vendosëm të bëhemi të radhëtar. Po frymojmë si egoist e do vdesim si pesimist. E vërteta shkruaj qartë në një deklaratë të thotë. Por, gënjeshtarët janë të aftë, të manipulojnë me ndjenja. Të njerëzit fshehet të drejta, po lufton vetëm në të zeza. E në një mbrëmje falso, kenëse të gjatë, të gjithë brohorisnin, jeta është dhuratë. Dhe jeta është dhuratë. Jeta është dhuratë. Dhurata më e mirë që të cili prej një mund ta ketë. Pa tjetër që po dhe duhet që këtë dhuratë ta trajtojmë në mënyrë më të mirë të mundshme. Dhe sigurisht unë po shpresoj që shikuesve tanë duke të pëlqyer kjo poezi dhe duke bler librin Njetë Anflet, t'ja japin një mundësi kësaj autore të re, e cila siç edhe patë është një talent e vërtet e të shkruarit poezi. Por për pjesën tjetër do ta kuptojmë pak më vonë. Do të flasim pak edhe për pjesën e dytë në fletë, ku keni një përballje mes realitetit dhe iluzioneve. Është kjo diçka se si e shihni ju? Po, unë e shoh botën në dy ngjyra, le të themi, bardhëze, por brenda mi e fshihet një ilber i tërë që mund të reflektoj. Unë këtu kam shkruar atë që nuk e them zakonisht, atë që nuk diskutohet thjesht. Kam është një zë vetbesues, le të themi, që ti mund t'ja dalësh. Në botë fshihet kjo, në jetë fshihet kjo, është një strategji brenda mendjes dhe zemrës, që njerëzit duhet ta reflektojnë me patjetër. Dhe nëse ti nuk thret zërin tënd të brendshëm që të brohesh nga jashtë, nuk mund ta bëj askush tjetër përveç teje. Unë mendoj që ne jemi të zotët e vetes, zotrues të shpirtit dhe mendjes tonë, të një paqje të plot fuqishme dhe nëse ne vendosim t'ja dalim, pa tjetër që do mundemi. Unë mendoj që fjala e pamundur ekziston vetëm në fjalorin e budalenjeve. Të ndëruar mish me këtë vajzë, realisht po besoj që po habitin edhe ju, duke pas parasysh fjalorin e saj, po kështu edhe një uri që ka. Dhe për këtëm po besoj që keni lexuar shumë. Zakonisht unë lexoj gjatë gjithë kohës, kam lexuar qysh në moshë të vogël, gjatë periudhës së pandemisë, le të themi ku e gjithë bota ishte e izoluar, vetmia paqe shpirtërore që unë gjeja ishte tek librat. Lexoja dhe shkruaja vazhdimisht gjatë gjithë kohës dhe gjatë kësaj kohe kam lexuar mbi 40 libra. Dhe nuk kanë qenë librat më të shumë që kam lexuar gjatë gjithë jetës time, por kam lexuar libra online, kam lexuar libra fizik, le të themi, sepse ndjesia e fuqishme që ta japin aroma e librave, them unë, nuk ta jep askush tjetër. Mirë, por në pamundësi, unë shfrytëzoja dhe lexoja librave përmes internetit, libra në gjuhën angleze dhe gjuhën shqipe që trajtonin le të themi tema të fuqishme. Kush janë autorët tuaj preferuar? Letërsia psikologjike Napoleon Hill më pëlqen më shumë, letërsia artistike Daniel Stan, mirë po Kadareja është një ndër autorët e mi të preferuar shqiptar, kam lexuar edhe Dritë Roa Gollit, që le të themi janë autorë të mirë. Dhe të gjitha këto sigurisht për të pas në shtëpi,
është edhe një kosto mjaftë e madhe, por sigurisht keni pas për krajen maksimale të familjes, për të pas gjithë këta libra dhe përbesoj që tashmë keni një bibliotekë në shtëpinë. E kam një mini bibliotekë të vogël e themi dhe unë e kam atë, nuk i ndaj librat me asë kënë tjetër. Ju dhuraj gjithë shka që kam, vetëm librat e kam do shta atë friken që t'ja dhuraj dikujtë, sepse unë rikëthejmë dhe i lezoj librat që më kanë lëmë për shtypje. Ka librat që i kam lezuar mbi tre herë le të themi, sepse janë libra që unë, kur ti e lexon një libër të mirë, e krijon një forcë brenda vetes, e krijon një lidhshmëri mes teje dhe atij libri. Zakonisht unë kur lexoja libra më parë, pasi i lexoja librat, merra dhe shkruaja ndjesitë e mia, çfarë do ndryshoja unë te ai libër, si do ishte ai libër nëse do e shkruaja unë, dhe kjo ndoshta më bëri që të reflektoj më shumë dhe të shoh botën më ndryshe. Jam goxha dhe kontradiktore me mendimet e mia, mirë po atë që e mendoj sot do e vendos në letër që të nesër të mos apërsëres. Do të shohim se si e ki parashikuar botën përmes shkrimit në botë. Ishte ndiku te pjesa e dytë e shkrimit parë. Në rregull. Në botë. Në një botë me aktor amator, unë u bëra profesioniste. Më mësoj koha apo ndodhit nuk e di, por dita më kalon me të qeshura e nata me mërzi. Ty e imja histori që nisi si për mahi, e doli një tërsi. Mungesat vrasin, fjalët të lëna në gjysmë vrasin, ditët që s'janë të veçuara në kalendar vrasin, njerëzit që ikin a vrasin. Jemi protagonist të fatit që vetë ndërtojmë, por ndonjëherë edhe fatin a urren. Unë, si kur jam në një botë, largë, s'shihem, s'prekën, s'dëgjohem, basi jam në skajnë tjetër, jam asgjë vetë se një histori letra është bosh, ose ndonjë fragment kujtese nga ta që vuajnë prej Algjimerit. Natën e ditën mbaj ligjërime për vetminë. Së them ko që ajo është mbretëria ime. Në orët e fundit, kur shoqëruam me tiktakët e orës, kuptoj që kësaj natë e i erdi fundi. Dita po fillon të zbardh, e këti teatri amatorësh unë po i bëhem regjisore. Ska role të njëjta në këtë teatr. E ju për hatër, mund të thoni se jeta është për kalimtarët. Po, për kalimtarët, për ecaket e shpejta në qytet, për këngët e vjetra në koncert, për vallëzimin e hatashëm në shesh. Është për të gjithë ata që duket sikur jetojnë e luajnë një jetë. Një jetë të tërë. Dhe këto shkrimen, po besoj që kanë bërë që libri të ketë sukses dhe më tani, por nga biseda para prake kuptova që libri tashmë ka filluar të ketë edhe sukses edhe jashtë Kosovës. Po, Sojtia ka qenë një ndër shtetet që përmes një mikut babai tim, le të themi, një librari ka pranuar të blej 10 libra të mit, do i përkthej në gjuhën angleze, pasi që do të jetë më elit për lexuesit e gjithëmbarshëm, dhe ndihem mirë se është libri im i parë dhe që kam arritur të ngres një zë, le të themi, kundrejt letërsisë, le të themi, të bëj diçka më ndryshe. Sigurisht që të përkthehet një autor është një privilegj shumë i madhë dhe jo shumë shpesh përkthehen autorët pavarësisht sa mund të kenë karrierë, kështu që libri juaj i parë të përkthehet në anglisht dhe të shpërndahet së pari në Suedi, pastaj edhe do shta në një rjet më të gjerë biblioteka e librarisë nëpër botë, besoj që është mjaft një sukses i madh. Po, për mua është sukses, le të themi nuk e kam pritur as pak që të ketë një sukses tillë, mirë po ndonjëherë ndalësh dhe mendon, isha dje aty dhe sot jam diku tjetër. Nuk ndodhin rastësisht unë mendoj këto gjëra. Unë kam punuar vazhdimisht, kam shkruajtur vazhdimisht dhe vazhdoj ta bëj këtë. Nata është e poetëve, kështu që unë natën e shfrytëzoj plotësisht për të shkruajtur, për të nxjerr jashtë atë që unë kam brenda. Dhe unë thash të gjithmonë të jemi artist nëse ne i duam. Kështu që suksesi arrihet vetëm me punë. Puna e palodhshme vjen suksesit jashtëzakonshme. Në cilin zhanër e gjeni veten më shumë? Unë kam gërshëtuar një zhanër mes letërsisë artistike dhe psikologjike, do të thonë të kush pse. Në romanin që besoj që do të vinë dhjetor, unë kam bërë një gërshëtim mes letërsisë artistike dhe psikologjike, duke vënë në paje diçka që ndoshta nuk është dëgjuar më parë, njerëzit mund t'ju duket absurde, mirë po unë mendoj që për adhuruesit e letërsisë dhe të librave, do të jenë çështje shumë ndryshe kundrejt parit jetës, kundrejt vështruarit të gjërave që i kemi nga afër, por i ndjejmë larg. Ju tashmë jeni duke shkruar, apo edhe keni përfunduar librin tuaj të dytë, tha që pritet që të vinë në dhjetor. Ku jemi me romanin, e keni përfunduar, apo jeni edhe në proces? Jam në proces shkrimit dhe unë zakonisht nuk shkruaj vetëm një libër. Gjatë kësaj kohë po shkruaj dy libra. Njëri është romani që besoj do të vinë dhjetor, pastaj vitin tjetër besoj që do të jetë një libër që është goxha interesant ai, mendoj unë. Por për të cilin do të flasim kur vije koha? Kur të vije koha, le t'i bëjmë gjërat në kohë.
Lira, unë falenderoj shumë që ishe pjesë e programit mëngjesit. Faleminderit juve. Po uroj që të kesh shumë sukses në rrugtimin tuaj në letërsi, pavarësisht që jeni në shkollë në një drejtim krejt tjetër për letërsisë. Por është kjo, po besoj, diçka e brendshme, diçka që doni, me cilën jeni rrit, edhe po vazhdoni që të piqeni dhe po uroj që gjatë gjithë jetës të jetë pjesë e juaj. Unë dua të them faleminderit shumë për ftesën, ishte kënaqësi që isha unë me juve. Paka shumë dua të them që njeriu nuk mund të ikë larg shpirtit të tij dhe siç thash, nëse jeni artist, keni lindur të tillë, asnjëherë nuk mund t'ia mohoni vetes, kështu që për mua ishte kënaqësi. Faleminderit shumë. Faleminderit për juve.